Mirëmbra ma të gjithëve, kur hyna këtu thash, s'keni nevojë me mi tregu nevoja se këtë rrugën i pam problemet shumë të rënda të fshatit Bardhaniq. Ndoshta mbas 10 orë të tregojnë që duhen disa gjana me urgjencë mu rregullu për këtë fshat. Ajo që ka na e pam, është ajo që ka demanton gjithë deklaratat e qeverisës në largim se o rregullu infrastruktura në komunë Gjakovës, se kushtet jenë mirë, se somit mu kur gjo mu punu. Ky fshat edhe kushtet e këti fshati jenë vetë realiteti dhe dokumenti gjallë se nuk o punu. Ne ishim 5 kur i hymë kësaj gare, ishin edhe 3 kandidat tjerë, partive tjera, po që nuk kalun në raundin e dytë. Për ne tashmë gara për parti politike është finalizu me numrin e përfaqësuesve në asamblejë komunale, tash kam bëjt gara për kreun e komunës. Është ngushtu në 2 persona. Njani deklaron se është mirë deri tash dhe duhet me vazhdu, ndërsa tjetra në këtë raston deklaroj se duhet me ndryshu, se çka u bë deri tash nuk është e mjaftueshme për standardin edhe për kushtet të cilat duhet t'ju sigurohen banorëve të komunës Gjakovës. Sonte filloi edhe bura parë në Gjakov, komunë Gjakovës e shohim edhe rrugës na përcjelli deri këtu, ende nuk është siguruar ngrohja për nxënësat e shkollave fillore dhe të mesme në komunë. Është deklaruar që është siguruar, o janë demantu, është tentu mu politizu problemi edhe me thonë që ka pas ndikim politik. Po problemi e ka vetëm një emën, e a emën është keq menaxhim. Se të hollat e ngrohjes janë marrë për shpenzime tjera edhe sot shkollat kanë mbetë pa ngrohje. Nxënësat në disa pjesë të komunës Gjakovës do t'i bajnë ka 2 drunë çantë, përkundër faktit që i kanë çantat plot me libra, e i kanë tronda kështu ashtu, e mundeni mi paramendu një fëmijë 6-7 vjeçar, sa duhet me bajtë me qurand, për me shku deri në shkollë se duhet edhe 2 dru për ngrohje. Duke qenë të hollat e taksa paguzve cilat jënë pagu edhe bugjeti që ka qeni ndam, po dikush që s'ka ditë me menagju me atë bugjet e ndan prej mjetëve të ngrohjes, për i dërgon diku tjetër edhe i len ata matë ndishmit në shoqnin ton, pa ngrohje në një proces i cili është shumë i rëndësishëm për ngritjen e një shoqërisë dhe ajo është shkollimit.